Nisur nga Big Brotherit, e ke kalu te dhoma e rrëfimit. Po, siç përmende ti emrin tim gjithkohës. Siç ke përmendur emrin tim gjithkohës. Gerta, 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 Gerta nëpër që ditën e parë që ke ardhur në shtëpi. Gerta, Gerta, Gerta nëpër cepat e shtëpisë, cepat. Gerta kështu, Gerta ashtu nëpër cepat e shtëpisë. Unë mbyll Big Brother. Unë mbyll ti e jashtë, kjo jashtë, ju osja jashtë, Gjiponi jashtë, u kry me juve. Gjysma e Big Brotherit e ke kaluar te dhoma e rrëfimit. Ky ka qenë Big Brother, krevat, dhomë rrëfimi dhe martesë ribashkim me Gjestin. Martesë të dytë. Ju tjerë. Ky është, ky është Big Brother. Rozi Radit nuk i boni dot asgjë, vetëm forconi. Vetëm më forconi. Po luan Kingi për 50 Vetëm më forconi. Për një 50. Vetëm më forconi. Rozana s'ka dalë jashtë kur. Vazhdoni. Ju keni dalë jashtë. Vazhdoni. Ciao. Vazhdoni. Vazhdoni. Bilem na Forca. Kur dali jashtë, Forcë, dali gjujuni. mirë, mirë. Gjuju. Mirë, mirë, do ta shohim më Gjujuni, gjujuni. Finale, finale. Gjujuni. Jere për gjithmonë. Gjuju. Ja ka finale. Gjuju Gerta Gixhari. Çoje, çoje. U bë shoqa! U bë shoqa! Qa Suzan Prime! U bë shoqa! Po ti më ke shoqe mua, Amber! Amber, po ti më ke shoqe mua? Po ti Gerta më ke shok mua? të kam shoqe. S'më ke, Po, të s'më kam ke. shoqe. Po pse s'më ke? Po, Do të të kam marrësh ti shoqe. informacion nga jashtë prej meje. Prandaj. Po nuk të kam. Po, Gerta më ke shoqe. Po pse s'më ke shoqe? Po si ka mundësi? Unë erdha tani, erdha tani, erdha këtu në shtëpi, bëra një muaj pushime dhe erdha. Do takoj Gertën që ka qenë me zarf të zi. Erdha, jo s'dalu, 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 unë kam duru, unë kam duru, unë kam duru, unë kam duru, s'dal, s'dal, s'dalu.